Transmeton Imam Bukhariu i përcjellun këtë hadith nga Hazreti Aisha radiallahu anha, tregon mënyrën se si i erdh vahji Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pra vahji është e shpallja nga Allahu xhaleshanuhu. Në fillim të ndëgjojmë transmetimin që ne i përcjell Hazreti Aisha, ku gjendet në Bukhari, ki hadithi për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe pastaj do të mundohemi që të shohim çka mund të nxjerrim nga hadithi për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pasi që ka dhe fjalë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith. Hazreti Aisha thot, në fillim Muhammedi sallallahu alaihi wasallam filloi të shoh ëndra të mira, të cilat i dilnin të qarta një lloj sikur mëngjezi. Pra atë ëndër që e ka pa Muhammedi sallallahu alaihi wasallam të nesërmit i ka dalë e qartë, jo, e njëjta. Është realizuar.